Sipas një raporti të Instat për 2020, bën të ditur se numri i udhëtimeve është ulur me 40% krahasuar me vitin përpara pandemisë, por nga ana tjetër ka pasur rritje të udhëtimeve brenda vendit për pushime. Gjena Mustali, operator në një agjensi turistike në Shkodër, thekson se një nga arsyet sepse është reduktuar numri I qytetarëve që udhëtojnë jashtë vendit është mungesa e sigurisë në udhëtime për shkak të anullimeve të shpeshta nga mbythja e kufive në disa vende. Më shumë janë bërë udhëtimet nga Shqipërinë, sepse udhëtimet jashtë nuk parakon siguri. E para duhet të jesh vaksinuar, edhe nuk dihet çfarë ndodh sot se ke nesër, kështu që edhe kur bëhet një pagesë është shumë e vështirë edhe me kthy pagesat e paketave. Përveç stamullit që mund është më ulltu, dhe më thanë, me Sinovac ose me test PCR antigen. Nuk ka siguri në ulltim. Pavarësisht se mund kesh bërë vaksinën, por nuk dihet se sa vjen në minutë. Si puna austriaku që e mylli, të çdo ditë. Që mund t'i bësh shumë rezervime, kanë bërë paketa, edhe nuk mund të ulltojnë për arsye të mylljes. Kështu që nëse ti nesër mund është me bërë paketën për Barcelonë, për kudo, domethënë, po mundet më mëll atëherë. Prandaj ja frekuentuar Shqipëria më shumë. Ndërkohë që shqiptarët nuk janë aq të sigurt për të udhëtuar jashtë vendit, për yllë a festave të nëntor dhe fund vitit, ka rritur numrin e vizitorëve nëpër pika turistike të Thethit, Vërmoshit, Lëpushës apo Rreqit. Kjo për yllë është sidomos Korça, Vërmosh, Tamar, Lëpush, apo Thethi I frekuentuar shumë domethënë. Edhe pjesa Rreqit që ka kanë kjo për yllë kështajave që ka pas shumë shkodran. Që kanë shkollë familjare. Përveç dëmeve të shkaktuar, pandemia ka pasur dhe anën pozitive pasi ka shërbyer për të njohur Shqipërinë, sepse udhëtimet brenda vendit janë rritur krahasuar me 2019-ën, që ishte viti më I mirë I turizmit në vend.